Shikues të nderuar, përshëndetje. Është kënaqësi që t'ju dëshiroj mirëseardhje në atë që do të jetë një cikël i podcasteve i titulluar EU by Your Side, edhe për qëllim ka pikërisht diskutimet rreth jo vetëm pranisë së Bashkimit Evropian në Kosovë, projekteve të tyre të realizuara, ato që tentojnë të realizohen, por edhe vlerave që Bashkimi Evropian tenton të përçoj në shoqërinë kosovare dhe atë që padyshim cilësohet si aspirat edhe diçka që e mëton në shoqëria kosovare, e që është përqafimi i këtyre vlerave, integrimi në Bashkim Evropian. Është po ashtu kënaqësi që në episodin e parë të këtij cikli të kemi mysafir sigurisht atë që në kokën time ka qenë adresa e parë për realizim të çfarëdo bisede që ka të bëj me praninë e BE-s në Kosovë dhe një shpjegim jo vetëm kronologjik, por edhe përmbajtësor të kësaj pranie, është kënaqësi që t'i dëshiroj mirëseardhje Demos Shashës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Zarë, faleminderit për ftesë. Bëj në një minimum nga dy kënde, nëse jo edhe më shumë, edhe nga puna që ke bërë në institucionet në Kosovë dhe me pas kohëve të fundit je tu punu konsulent në disa projekte ndërkombëtare dhe kuptohet je bashkëthemelues i institutit e pikë që merret pikërisht me këtë punë, kështu që ndoshta ka qenë ideja ma e mirë që të fillojmë për ta shpjegu pikërisht praninë e BE-s në Kosovë nga prizmi i bashkëpunimit që e kanë me institucionet e Kosovës, ke pas përvojë nga dora e parë me ma shumë se sa një garnitur të Brukselit që kanë punu këtu, edhe mund të flasësh edhe për mënyrën se si ka evolu kjo prani. Po në qysh historia e marrëdhënieve të Kosovës me Bashkimin Evropian është një historie e dashurisë pa kushte nga të dy anët. Më një anë, të flisemi prej nesh, shoqëria e Kosovës, pra jo vetëm institucionet e Kosovës, po shoqëria e Kosovës historike, ka pasur një lidhje me Bashkimin Evropian, apo më mirë të themi me Evropën, e cila nuk ka qenë vetëm politike, ekonomike, po ka qenë kulturore. Dhe për neve BE-ja, Evropa, historikisht ka qenë sinonim i vlerave më sublime, si që është liria. Kjo marrëdhënie ka qenë që pasur, sa që i ka mbijetu gjitha kohrave, sfidave, ka qenë ylli ynë polar, cilin e kemi ndjekur çdo herë. Në kohrat e vështira, edhe në kohrat më të mira. Neve të orientimin tonë shoqëror për Evropën e kemi pasur çdo herë dhe vazhdojmë të kemi edhe sot. BE-ja mund të na shpërblej me gjërat më të mira, por mund edhe të na penalizoj me gjërat më të vështira. Kjo dashuri ndaj BE-s gjithnjë ka qenë jashtëzakonisht e fortë. Kjo nga ana e jonë. Nga ana e BE-s është një dashuri, siç thash, pa kushte, sepse edhe në kohrat kur BE-ja e ka pas jashtëzakonisht vështirë të angazhohet me Kosovën, BE-ja ka bërë gjërat jashtëzakonshme që të gjej rrugë që të avancoj Kosovën për kundër pengesave që kishte. Pra, shembull, flas për limet pas luftës, nuk ishim shtet, nuk ishim, çfarë i thua këtij ti të kësaj që kontrol. Po përkundër asaj, që nga fillimi BE-ja ka shpikur mekanizma më unik për Kosovën, vetëm që Kosova mos ngelet prapa dhe të bashkohet ti treni Ballkanit Perëndimor drejt BE-s. Pastaj vije momenti i shpalljes pavarësisë e deri me sot BE-ja çdo herë, në çdo hap ka shpikur instrumente unike dizajnuara vetëm për Kosovën. Mënyrë që Kosova të bashkohet vendeve tjera të Ballkanit drejt BE-s, po që nuk është njohur nga pesë vendet të BE-s. Tani, historinë tonë mund të ndajmë në dy faza, ajo para pavarësisë dhe pas pavarësisë. Pra, para pavarësisë ishte një angazhim rindërtimi dhe rimëkëmbjes të Kosovës, ku BE-ja ka qenë shtyllë kryesore politike dhe ekonomike për të kriju ato themelet e një shteti funksional. Pas pavarësisë, kjo marrëdhënie është avancuar në një nivel tjetër me momentin historik të negocimit të marrëveshjes stabilizimit. Kjo është moment historik, se Po ashtu, nëse shikojmë, është ajo që e thati, është instrument veçanërisht i përfiluar për Kosovën, dallon pak prej marrëveshjes stabilizim asocimit që i kanë shtetet tjera, por ka qenë një vlerësim që Kosova si pjesë e Ballkanit Perëndimor s'bën të humb momenti edhe shansi që të filloj atë cikël të reformave, por krejt themi ne që na e kemi një MSA tonën, s'është tipike. Eksakt, shumë e saktë. Ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm, ha? Lirisht mund të themi historik, sepse deri në atë moment, kundër gjitha marrëdhënieve tona me BE, ne nuk kishim marrëdhënie kontraktuale me BE. Pra, kishim shumë marrëdhënie tjera, po jo kontraktuale. Na le ta marrim si analogji që nuk ishim të martuar. Kishim marrëdhënie, po nuk ishim të martuar. Prandaj them është moment historik, sepse marrëveshja stabilizim asocimit është hap i parë të një vendi për të antarësuar në BE. Në këtë drejtim ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme që të mbrijmë atë stadin e barabart me vende tjera të rajonit, që kjo punë do të merr kohë, po dikur do të antarësohemi në BE. Dhe kjo, si që tha edhe ti, ka qenë jashtëzakonisht e vështirë të bëhet prej anës BE-s, sepse si të bësh këtë me një vend cilin pesë vendet BE-s nuk e njeh. Dhe në këtë drejtim marrëveshja e stabilizim asocimit ka ndryshuar radikalisht marrëdhëniet tona me BE-n, duke na ofruar në një rrugë formale, ligjore për antarësim në Bashkimin Evropian, e cila më nuk është vetëm deklaratë politike, por subjekt drejtës ndërkombëtare. Dhe e dyta, ka ofruar një kornizë bashkëpunimit institucional, i cili është mënyrë cilësore të një niveli krejtësisht tjetër prej asaj çfarë kishim. Pse? Sepse marrëveshja e stabilizim asocimit krijoi mekanizmat ligjor dhe institucional të bashkëpunimit mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ata s'kur po thu mekanizmat institucional, shumica nuk e di, nashta për fat mirë dhe të keq edhe do prej gazetarëve që i mbulojmë në ngjarje ditore, kur flasim për BE i kemi një dy, me thonë, vija themelore të të menduarit. E para është dialogu Kosovë-Serbi, për shkak se në procesit që zgjat mas shumti, edhe e dyta është krejt hallakama që ka qenë në shoqni lidhun me liberalizimin e vizave. Po kisha dashtë pikërisht që të dyja me i kapërcy, edhe kur po flasim për marrëdhënie ndërinstitucionale, flasim pikërisht për krejt aspekte tjera nga të cilat Kosova përfiton duke pas një MSA, sa përfiton një, nuk e di, një biznesmen mesatar në Kosovë, sa përfiton një student mesatar në Kosovë, sa përfiton dikush që, s'po di, importon, dikush tjetër që merret me veprimtari të cilat tashmë i mundësojnë qasjen ato që është treg evropian, edhe që MSA është dokumenti që ja mundëson këtë punë. Eksakt. Është normale që njerëzit të asociojnë integrimin evropian me atë që në gjysëm shaka kishim thonë lajçaku, lajçaku, vizat, vizat, sepse janë aspekte të cilat, viza është tjetër storia, sepse kanë ndikuar drejt për drejt në jetën e qytetarëve, ndërsa lajçaku, lajçaku e dialogu janë gjëra të cilat i shohin në televizor çdo mbrëmje. Thelbi i integrimit evropian është krejt tjetër dhe ai është i gjithë pranishëm. Kur të dalim tani nga ky objekt në rrugë, ajri që thith është integrimi evropian, sepse mënyra se si funksionon Kosova dhe Kosova BE duhet të jetë në përputhje me standardet e BE-s. Fëmijët që para se kemi ardhur këtu i kemi dërguar në shkollë, është integrimi evropian. Sepse nuk mund pranosh në BE me kurikulat dhe cilësi të mësimdhënies e cila bie nën standardet të BE-së. Pra virtualisht çdo gjë që na rrethon çdo ditë preket nga integrimi evropian. Qëllimi jonë si shoqëri nuk është që të sjellim Kosovën në Bruksel apo Berlin apo, po ideja është që sistemin arsimor të Brukselit të bëjmë realitet në Kosovë. Ti e përmendë me drejtë që neve këto termat burokratik, sikur që është mekanizmat institucional mësos, nuk nënkuptojmë asgjë. Por falë këtyre mekanizmeve institucional dhe falë kësaj punës burokratike të mërzitshme që çdo ditë bëjnë zyrtarët të institucioneve, këto reformat jetësohen, dal nga dalë. Pra gjithë këta ekspert, shërbyes që kemi brenda shtetit të Kosovës të punojnë krah për krah me kolegët e tyre nga Danimarka, nga Austria, nga Portugalia, të marrin ekspertizë më të mirë të mundshme evropiane në mënyrë që të përdorim atë ekspertizë evropiane si një lloj udhërrëfyesi se si t'i bëjmë këto gjëra më mirë. Po ashtu në rutinë të punës si gazetar, dika e fusin fjalin që krejt ligjet e Kosovës duhet t'jenë në linjë ose në sinkron me acquis, me atë korpusin e ligjeve të Bashkimit Evropian, dhe besoj se asaj pjese nuk ja huqim, po mandej fillon problemi nëse i zbatojmë me të njëjtën disiplinë apo jo. Prap, a jemi ka thjeshtësojmë shumë? A mjafton veç me marr copy paste një ligj të Danimarkës ose të Austrisë, apo ka pas vullnet edhe përfshirje të BE-së që edhe me ja përshtat rrethanave në Kosovë dhe me tentu me ngrit standardin në secilin fushë të cilën ligji i caktuar mundet me kornizu ose me rregullu? Fiks. E para duhet të ekzistojë, dhe kjo është primare, duhet të ekzistojë vullneti politik që një gjë e caktuar do të arrihet. E dyta, duhet të ekzistojë ekspertiza brenda administratës shtetit që të mbështes këtë vullnet. Dhe treta, duhet të ekzistojnë fonde. Pra ti mund të kesh vullnet politik, mund të kesh edhe ekspertizë, po thjesht, të marrim shembullin konkret. Rehabilitimi i Kosovës A si emitues më i madh i gazrave të dëmshme në Kosovë kërkon para. Pra nuk mundesh me pas ekspertizën e botës, mund të kesh vullnetin politik të botës, po nëse nuk ke në llogari 300 milion euro për me shti në Kosovën A, ti nuk mundesh me rregullu atë problem. Dhe fakti që BE-ja nuk del shumë shpesh me këto shifra ose me zbërthim konkret të donacioneve dhe ndikimit tyne, bën që ndoshta jo të gjithë ta kenë idenë e rëndësisë së BE-së, mos e shohin si diçka të largët. A pak kishim mujt ndoshta në disa minuta të zbërthejmë do prej faktorëve konkret ku donacionet e BE-së e kanë përmirësuar një sektor të caktuar, edhe pse me lehtësi BE-ja dhe me krenari, po që është donatori më i madh në Kosovë. Fiks. BE-ja është larg donatori më i madh i huaj në Kosovë. Deri më sot BE-ja ka dhënë, nëse s'gaboj, afër 4 miliard euro para falas për Kosovën. Dhe kjo është ajo pjesa që them është dashuri pa kusht. Pse BE-ja të rehabilitoj Kosovën? BE-ja nuk jeton sa që të shpenzoj parat e tatim paguesve të tyre, ku ato mjetet e popullit gjerman mund shpenzohen për gjërat që janë për Gjermanitë nga. Devim i shkurt, a, digresioni i shkurt, po këtë kohë kur Trump i bën këto pyetje, pse unë dërgoj para atje, kur ato e të qenë në Amerikë, na këndell. Na këndell dhe themi me vërtet duhet jemi falenderues që BE-ja investon këtu përmirësoj ajrin për fëmijët tonë, kur atë lidhe ka kjo e BE-ja nga këtë. Kjo është ajo pse them dashuri pa kushte. Tani kthehemi tek disa projekte. Alex, nëse nuk gaboj janë do afër 100 milion euro, prap para falas që të rehabilitohet dhe të sjellet emitimi i gazrave në përputhje me standardet e BE-s, në mënyrë që mos kemi çdo dimër këtë alarm për cilësinë e ajrit në Prishtinë. BE-ja ka investuar në. Termokos në mënyrë që gjitha emitimet avulli që del nga keku deri para disa vitesh, që që ka dalë në ajër, tani falë ndihmës BE-s, ai avulli tani kapet, ai avulli ngrohtë dhe kanalizohet drejt termokosit, në mënyrë që termokosit të ofrojë atë avull si nxehtësi për banesat e Prishtinës dhe prandaj ne kemi pa transformimin e termokosit nga një ndërmarrje me humbje drejt një ndërmarrje me profit. Mere Pallatin e Drejtësisë. Është komplet investimi i Bashkimit Evropian. Merri shkollat, mere linjën hekurudhore 10, në cilën Bashkimi Evropian po investon tani në kohë dhe pas pak vitesh, kur ajo linjë përfundohet, qytetarët e Kosovës do të kanë mundësi të hypin në tren. Prishtinë, kush Kosovë, kudo që hypin tren, dhe me tren të shkojnë nga Moska deri në Lisbonë. Janë grante pa fund bujqësore. Bujqët tonë përfitojnë baza vitore. Nuk ka fushë tjetër ku Bashkimi Evropian nuk ka ndryshuar, nuk ka ndikuar dhe ndryshuar realitetin në Kosovë. Kemi qindra fëmijë tonë si vazhdojnë të përfitojnë bursat plota që të studiojnë jashtë vendit, të arsimohen jashtë vendit, të kthehen në Kosovë dhe të kontribuojnë. Edhe njeriu prap bën këtë pyetje, pse BE-ja të investojë në të ardhmen e fëmijëve tonë? Këtë e bën vetëm një mik jashtëzakonisht i ngushtë, i cili të don pa kusht. Edhe tash kur dojmë të flasim nashta në pjesën e fundit të emisionit për të ardhmen e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe BE-s, mendoj që prap duhet pyetjen me nda në spaku dy pjesë. E para është diçka që po duket prej 2003-ës, prej Selanikut, vazhdojmë të themi që Ballkani Perëndimor ka perspektivë qartë evropiane, përsërisim si refren edhe politikanët dhe gazetarët dhe analistët dhe pjesët që saj perspektive, po besoj është përmirësimi i ligjeve e tjerë e tjerë. Edhe është kjo ana tjetër, kanë ndodhur do veprime konkrete, kanë ndodhur liberalizimi i vizave, njerëzit janë ka e shohin qysh frymon, qysh funksionon BE-ja, është rrit numri i studentëve që studiojnë atje, disa prej bizneseve kanë fillu të përmbushin do kritere për me eksportu, ka hirë dosht me pasi prioritet ndërveprimin më të madh ekonomik, social, akademik, apo me u ndal në tikat politik të cilët vinë ma herët ose ma vonë ose mund gjallin reagime ose frustrime të politikanëve të caktuar ose këtu ose në Bruksel. Marrëdhënia jonë me BE-n është marrëdhënie e studentit me profesor. Dakor? Pra, ne kemi disa detyra cilat profesori ka dhënë dhe ne duhet thjesht t'i përmbushim ato. Neve Bashkimi Evropian i ka përcaktuar një numër detyrave që duhet të përmbushim. Shtetet serioze dallohen prej shteteve jo serioze kur marrin vendime të vështira, jo vendime të lehta. Vendime të lehta do merr çdo shtet, serioze jo serioze. Po kur vjen koha dhe ti vjen në një udhkryq që duhesh me marrë vendime të vështira, atër që themi në gjuhë popullore dahet shopi prej sheqerit. Pra, për të dëshmu ti BE-s që je serioz në rrugën tonë integruese, ti duhesh me i marrë këto vendime të vështira. Nuk bëhet integrimi europian me vendime tjeta sekundare. Në këtë drejtim, detyrat tona janë të qarta. E para është dialogu në Serbi, e dyta më njëherë është cunimi i ligjit. Thjesht zu. Këto janë dy fusha ku BE-ja kërkon që ne të vazhdojmë bëjmë progres. Pa bërë progres të dy fusha, çdo gjë tjetër mundesh me pas do të besoj. Jetojmë një kohë ku Kosovës, po dhe gjithë rajonit tonë, ju është ofru një dritare mundësisë. Po nuk e shfrytzuam këtë mundësi, do e gjejmë veten në një ambient ku vende tjera cilat kanë qenë barabarta me neve në proces të integrimit, do e gjejnë veten në një situatë ku ata janë veç shumë më përpara. Që është diçka që na mbetet me përcjell vitin e ardhshëm që premton me qenë shumë dinamik. Spakun politikën e brendshme, nëse na duket që raportet me BE-n lëvizin ngadalë në Kosovë, gjërat din të jenë pak ma intensive, pak ma të zhurmshme. Edhe janë ngjarje të cilave mbase edhe mund t'ju kthehemi ndonjëherë në ndonjë emision tjetër për të bërë ndonjë tik ose për të vërtetu nëse ky progres është bërë dhe nëse këto shanse janë shfrytzuar. Për sot falenderoj që ishte me ne. Faleminderit dhe arti për bisedën. Në episodin tjetër të podcastit me tema tjera shumë ma konkrete të ndërveprimit të BE-së dhe Kosovës, shihemi herën e ardhshme.